bashkë po nisim edhe këtë mesjava. E sot temën e kemi ta ankohemi së bashku. Po. Ona ankohen edhe shikun bjen. Shikun? Shikun bjen, e sot si ankohen së bashku. Sa të Jo, o lojë sot shikë se janë kodan a i samë në rrafshë e kam buhet të ndesh për shikër, gjenë shikët të matë e një. Mirë. O, ty beone, s'kam për kur gjusen, zotit mua në kuhe. Mirë. Mirë. Vëllane, jo, për asë zhë. Ski asë një ankesa. Sot janë ku për këtë zhë, a? Jo, vëlla, si jam shumë ankesa, ashtë të sankona për asë zhë. A sankona, asë kur ti lojnë e në palo të shpia? Jo, s'ka ndodhë Milane në palo. Skutsoj. Se në e këna shpërri, kush i la qëto embre? Kush... A mos, të onës ndodhë Milane në palo. Mirë shumë, bravo. E kam janë tjetë shumë adhore. Hajde. I shala vjen vërsh duhet. Rrugën e parë begole, që gjinë dhe të super gërmi, shkoda amerikane, dyon të rrugët janë qilojnë tjera. Vërseni që anena... Në kom me dollën do të një dollën në rrugë për medica. E kom t'i policin, e kom t'i policin, shumë herë e kom t'i policin, nuk me rankesa këtë, këtë të shkjet, në e kështë në njëre, që atër e vinë. Falim dire shumë që ndrem. E shodha që kjo ankesa, të në vend dhe shduhur që dhe që e shumë problem. Dhe është edhe një ankesa që të shumë shpet t'i grojnë kjerët, do veç këtë njëtë në e kështë në e kam. Kër vjen këtë bes dhe kësht, i shodha nuk... Ja, tani është vonë. Unë ankohen e mas shumë t'i për kohën. Shka koha, shka koha. Qysh për kohën për menar? Pa koha, kjesha për, mira, për shka... Kohën, ja, për kohën që jem t'pa kohë. Për kohë pa kohë. jem kohë pa kohë, ha? Ua, po ankohen e se, dhruja, su pas nga shti, të... Su pas nga shti, lak me tërshim... Me zi, me mish, terëm. Me mish terëm, e shkam i bo. Po, e që ka maru? Po, lakna ka shti me zi, e me s'pas ka shti mish, terëm. A, lakna ka shti pa mish. Kam shtë në ankuve. Hesh kia. Kjas një ankesa? Po, lumina për ty. Hesh një herë për një herë. Një herë për një herë. Kuar më së ankuve, shesh. Bravo.